Danimarka, Gjermania, Hollanda, Estonia, Finlanda, Luksemburgu dhe Letonia kanë paralajmëruar Bruxellesin që të mos nxitojë duke bërë ndryshime të mëdha në tregun e energjisë elektrike të Bashkimit Evropian si reagim ndaj krizës energjetike duke bërë thirrje për rregullime të kufizuara të sistemit. Komisioni Europian aktualisht për harton një rinovim të regullave të tregu të energjisa elektrike të bëhes me synimin për të zbutur dhe më shumë faturat e konsumatorve nga rritja të shmimeve të karburanteve fosile dhe për të shmangur një përsëritje të rritjes të shmimit të energjisa elektrike të shkaktuar vitin e kaluar nga reduktimet në furnizimin me gaz rus. Shtatë vëndet u dhe equra nga Danimarka theksuan në një letër se projekte egzistua si tregut të Europos kanë zitur të shmime më të ulta të energjisë elektrike që kanë zjatur prej vitesh, kanë dimuar në zjerimin e energjisë rinovueshme dhe ka siguruar që të prodhojt e energjie mjaftueshme për të përmbushu kërkesën si dhe për të shmangur mungesat. Ministri Danezi Energjis u shpre se i duhet rezistuar tundimit për të shkatruar tregun energjitik dhe ato që a i ka qënë pre vitesh. Vëndet këm gullin se ka apsir për përmjërsim veçan në dritën e rritje së kostove të energjis vitin e kaluar, por shdo ndryshim duhet të siguroj që tregu të funksionoj ende dhe të nëzis investime masive në energjin e në rinovueshme. Në letrën drejtuar Komisionit Europian dhe të analizuar nga Reuters, thuë ndër të tjera se shdo reform që shkom për të i regullimeve të synuara në kuadrin e egzistues, duhet të mbështetet nga një vlerësimi thëluar indikimit dhe nuk duhet të miratohet në gjëndje krize. Vëndet të tjera duke përfshirë Spanjën dhe Fransën po kërkojnë reforma më të thela. Spanja ka propuzuar një zhvendosje drej kontratave më afat gjata, me qmim fix për termocentralet në përpjekje për të kufizuar rritja në qmimeve të shtatë vendet thanë në letrën e tyre se skemat për ta bërë këtë mund të luajnë një rol, por ato duhet të jenë vullnetare, të fokusohen në gjenerimin e burimeve të rinovueshme dhe të reagojnë akoma ndaj tregut. Në letrën e tyre shtatë vendet mbështetën një ide të hedhur tashmë nga Komisioni për ta bërë më të lehtë për konsumatorët të zgjedhin midis kontratave të energjisë me çmim të ndryshueshëm dhe atij me çmim fikse por ata kundështuan një tjetër sugjerim të komisionit për të zgjatur një mas për të përkoshme të bëhes e cila mbron të ardhurat e papritura nga gjeneruesit që nuk përfitojnë nga gazi.